nderuar Shahid pjesëmarrës në festivalin e shahut Covidin 2012. Po shpallim të hapur ceremoninë e mbylljes së këtij festivali, duke ju falënderuar të gjithëve për pjesëmarrjen, për përpjekjen për zhvilluar luftë sportive dhe lojra fitore. Do doja me këtë rast të falenderoj të gjithëve, të falenderoj gjithashtu kryqëtarinë për punën e përkushtuar që kanë zhvilluar gjatë këtyre ditëve, të falenderoj të veçantë prindrit e fëmijëve pjesëmarrës në kampionatin e turnive, të cilët kanë treguar jo vetëm përkushtim për edukimin e fëmijëve tyre gjatë këtyre ditëve, por gjithashtu edhe një dashuri të madhe për atë që ata bëjnë për qëllimin e sportit të shahut. Unë do të jap fjalën zotit Floran Vila për të bërë përshëndetjen në emër të kryesisë së Federatës Shqiptare të Shahut. Përshëndes të gjithëve. Për herë të parë, Federata vendosi që si vit të organizohen tri gara së bashku. I vëmë dhe emrin Festival Qajsti dhe menduam që kjo treshe ishte një kombinim i më të mirëve të Shqipërisë, i femrave të mira që kemi dhe i prindve që është presa e tartës. Shqipërteta e morën me shumë pasion organizimin e kësaj gare dhe jemi dhe të knaqur, por natyrisht ka pas dhe probleme. Dhe shpresojmë që vitin që vjen, një pjesë gjërave dhe mund t'i ndryshojmë dhe mund t'i organizojmë një qikë më mirë. Ajo që në ka bërë shumë për shqipje, është pjesëmarrja shumë madhe e rive dhe dashuria dhe prindrëve për ta, dhe pasioni që ata kanë treguar një lojë. Dhe unë këtu ju them në emër të Federatës, ne sytë kryesisht do t'i kemi këtë rinë. Natyrisht, pa më hu drezat që kanë dhënë shumë për shahun, por mendojmë që të rinëve të kryojnë kushte sa më të mira, në mjërë që të kemi mjeshtra të mbëlejt dhe mjeshtra të nërëndarë të perspektivës. Jemi të bindur që festivalin Qajstik të ta bëjmë të përvitshëm dhe shpresojmë që falansojmë në këtë drejtim. Juroje i nga zemra, për nga Shqipërinë i keni treguar për të marrë pjesë. Përshëndes ata shahisë të cilët luftuan nga fillimi deri në fund dhe natyrisht kritikojmë disa të cilët nuk luftuan si duhet gjatë gjithë durave të garës. Juroj suksese në takmen dhe miru pafshim nga gara tjera të sena dyre. Atene duke ju falendëruar para praktisht, në basë të rezultate teknike, shpallë, ka se rëkimi të në batë të shpre e vëndarit. Duhet me ka se rëkimi e kamerarit të në batë të femë. Në rëndë të dhjetë, e risa shjallë e partizanit me të zërëpër. Në vëndë të nëndë, Olta Caka e akademisë shjallë të rëpër. Në vëndë të tëtë, e të kërëvisej nga kontakqia të mënërisë të rëpër. Në vëndë të shtatë, Suzana Kërqipur e akademisë shjallë me 3 dividit. Në vëndë të gjashtë, Arta Grisma partizanit me 4 dividit. Në vëndë të pesë, Vareta Paskur e Rospovecës 5 fit. Në vëndë të katër, Bruna Tuzi e akademisë shjallë me 5 fit. Në vëndë të tretë, Rozana Gjeldi e partizanit me 6 fit. Rozana Gjeldi. Në vënd të dytë, Arda Shabani e partizanit me 7 tike gjusë. Arda Shabani e një dhe kampione e Shqipëris në 2012, shpallët për biljetën e Egantina Shabani e partizanit me 7 tike gjusë. Thank you.
Jetzt machen wir den Kopf in der Wohnung.